Me tonë këto zhvillime globale, a hiç nuk ja u nin me konstitu kuvendin, a? Qysh bre, shka kjo fjolla s'pja nin. Po, jo vetëm- Iranin po do me lidh me kuvenda, kush të s'është? Zhvillime Po kujna, globale, kujna s'pja nin? Me besimin që e Po, keni marrë po, prej qytetarëve? Ane, a s'pja ban pyetjen Kush s'ja vetit? boni? Po unë jam të Ja, votu. je këtu. Po jam të votune. Po e ti e ke zgjidhjen. A po votoj unë për? Edhe ju keni zgjidhjen. Po dhe, po na po e kena zgjidhjen apo votojna për? Zgjidhjen keni sipas Po a është pyetja, a veç po ta bëj pyetjen. I nati me një tjetrin. Jo besë është punë noti. Na kemi propozimin ata kanë neve. Kushtetuta ka thonë, ku ju ka ro këtyne taman, e kanë drejt vetit. Tash neve po na bjen propozimi dhe aktgjykimi i gjykatës thot propozimin me bo lëvizja vetëvendosje. Na e kena propozu. LDK-ja ka dol ka thonë një javë më herët që na nuk do ta pengojmë konstituimin. Tash kush do të e pengu konstituimin? Jo të gjithë. Ti ose s'kupton ose s'marr vesh këtë punë hiç. Kuptojmë shumë mirë. E qysh e pengojnë që votoj për, a? E kin Është njëjtë, po mos gam. A është njëjtë sikur unë që votoj për sikur ai që ka thonë e votoj edhe pastaj s'po voton. Kush do të rrajt këtu? Por edhe jo keni A është është njëjtë? Faleminderit. Do më thonë, a thove nuk është njëjtë. A pse që vetë e gjete vetin rrend? Kështu. Po e gjete vetin rrend. Vesh do më mësu me fol edhe pyetin mi bo.